Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka përmbyllur të gjithë punën përgatitore për ditën e votimit dhe është duke mbikëqyrur shpërndarjen e materialeve zgjedhore nga KZZ-t drejt qendrave të votimit. Administrata zgjedhore në tërsinë e saj është gati për të menaxhuar procesin dhe për t'i dhënë vendit një proces zgjedhor të pakontestueshëm për shkak të saj dhe me standarde të larta administrimi. Duhet paralajmëroj se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk do të toleroj askënd që me veprimet apo mosveprimet e tij të cënoj ecurinë dhe përmbylljen me sukses të procesit zgjedhor. Komisioni ka vullnet të plot për të ndëshkuar rrepsisht çdo sjellje dhe veprim të komisionerëve apo numëruesve në kundërshtim me detyrën dhe në dëm të mbarvajtjes së procesit. Procesi zgjedhor është më i rëndësishëm se çdo parti. Mbarvajtja e këtyre zgjedhjeve varet tërësisht nga sjellja e aktorëve në proces. Ndaj, presioni mbi zgjedhësit, ushtrimi i ndikimit të paligjshëm dhe çdo mënyrë sjellje që pengon votuesit në shprehjen e lirë të vullnetit është dhunim i kodit zgjedhor dhe sjell pasoja të rënda ligjore deri në dënime të rënda penale. Në emër të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, u kërkoi institucioneve ligjzbatuese t'i kushtojnë vëmendje të posaçme parandalimit dhe pengimit të incidenteve, si dhe kapjen e ndëshkimit të dhunuesve të ligjit. Demokracia është pjesëmarrje. Sa më e madhe pjesëmarrja në zgjedhje, aq më e fortë demokracia.